Për të dytën herë brenda vitit, shqiptarët detyrohet të përballen me kufizime për shkak të pandemisë së koronavirusit. Ora 22 gjeti Tiranën pa qallërinë e zakonshme të qytetarëve të saj. Në zbatim të urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, lokalet dhe restorantet fikën dritat dhe ulën qepenat. Ish bloku, i klasifikuar si një nga zonat e kuqe në përhapjen e koronavirusit, të mërkurën ra në qetësi. Pas 5 muajsh, rrugët e blokut janë sërish bosh, pa qytetar. Ora 22 e mbrëmjes të mërkurës i ka mbyllur pothuajse të gjithë në shtëpi. Të paktën në numër ishin qytetarët që nuk ju bindën kufizimeve, arsyet ja shpjeguan efektivëve të policisë. Tirana mbrëmjen e mërkurës ishte nën pushtetin e policisë. Me qindra efektiv zbritën në teren për të monitoruar zbatimin e masave. Qytetarët që konstatohen në shkelje do të gjobiten me 10.000 lek, ndërsa bizneset 1.000.000 lek. Ky izolim i pjesëm do të zgjasë deri në 2 dhjetor, mandej në varësi të situatës shqiptarët do të rikthehen lirisë ose karantinës kombëtare.